At this hour, American and coalition forces. Në këtë orë, forcat amerikane dhe të koalicionit janë në fazat e hershme të operacioneve ushtarake për të çarmatosur Irakun, për të çliruar popullin e tij dhe për të mbrojtur botën nga rreziku i madh. And to defend the world from grave danger. Sulmet ajrore mbi Bagdadin filluan 20 vjet më parë. Ushtria amerikane përmbysi regjimin e Saddam Husseinit dhe më pas e kapi diktatorin. Irakianët, që përjetuan sundimin e tij, thonë se jeta ishte e tmerrshme. It's something you cannot be imagined. Është diçka që nuk mund të imagjinohet. Është njësoj si të flasësh për Stalinin apo Hitlerin. Ai dhe regjimi i tij ishin të pamëshirshëm. With no mercy, a government will like a regime with no mercy. Presidenti George W. Bush e shpalli operacionin e Irak mision të kryer më 1 maj 2003. Po lufta u zvarrit ndërsa mbështetësit e mbetur të Partisë Bathiste, të ishull thecit irakian dhe kryengrizve të tjerë vazhduan të luftonin kundër forcave të SHBA-s dhe Al-Aadve. Ambition and hatred are enough to bring. Ambicia dhe urrejtja janë të mjaftueshme për të bashkuar Irakun dhe Al-Qaeda, aq sa Al-Qaeda mund të mësojë se si të ndërtoj bomba më të sofistikuara, të mësojë se si të falsifikoj dokumente dhe t'i drejtohet Irakut për të marrë ekspertizën për armët e shkatrimit në masë. Armët e shkatrimit në masë të Irakut nuk u gjetën kurrë, ndërsa u rrit numri i viktimave irakiane dhe ushtarve amerikan. Kritikët, përfshirë ish sekretarin e shtetit të administratës Obama, Jim Steinberg, e quajnë ndërhyrjen e SHBA-s në Irak të pamatur. Ka dy lloje kritikash, njëra që nuk kishte asnjë justifikim për ta nisur luftën, dhe kritika tjetër se kishte një justifikim, por vetëm nëse do të ishe në gjendje të sigurohesh që rezultati i luftës nuk do të krijonte një situatë më të keqe se ajo që ishte më parë. Presidenti Barack Obama tërhoqi forcat amerikane nga Iraku në fund të vitit 2011 për të rikthyer në vend 3 vjet më vonë për të luftuar një kryengritje të Shtetit Islamik në mes të trazirave politike. Shteti Islamik mori kontrollin e Mosulit dhe disa zonave të mëdha të Irakut përpara se t'i humbiste përfundimisht në 2017. SHBA-ja përfundoi zyrtarisht misionin e saj luftarak në Irak në vitin 2021. Rreth 2500 trupa amerikane qëndruan për të këshilluar irakianët se si të luftojnë më mirë atë që ka mbetur nga Shteti Islamik. Ndërsa ISIS-i është degraduar ndjeshëm në Irak dhe Siri, grupi ka aftësinë për të kryer operacione brenda rajonit dhe ka dëshirën për të goditur jashtë tij. Duke folur për kanalin televiziv Al-Hura, presidenti Iraku tha se qytetarët irakian tani kanë shumë më tepër liri nga sa kishin në epokën e Saddamit. Pas të kalimit të vështirësive të dy dekadave të fundit, irakianet po shijojnë paqen dhe stabilitetin dhe qeveria po fokusohet në përmirësimin e shërbimeve dhe infrastrukturës në vend. Por Samah Aziz, e cila u largua nga Iraku, thot se irakianet po vuajnë ende. It's really the same. Është me të vërtetë e njëjta gjë. Ajo që po ndodh në Irak tani nuk është ndryshme nga ajo që ndodhte në kohën e Saddam Husseinit. Më shumë se 4000 trupa amerikane vdiqën në Irak, së bashku me 10 mijëra civil irakian.